Çfarë konkretisht interpretore Rajmonda Bulku aty dhe cilat janë ndoshta disa prej historive që të kanë prekur më Rudina, është një holokaust shqiptar. Kemi parë, jemi njohur, bota vazhdon të hulumtoj dhe të nxjerrin në art holokaustin nazist. Ne e kemi tonin për fat të keq. Dhe janë të mere historit e treguara, të interpretuara, herëherë në vetën e dytë, herëherë në vetën e parë, janë makabre, sepse për fat të keq kampit e Pelenës ka qenë me gra dhe fëmi. Pra nëse burrat ishin diversantët dhe armiqtë e popullit, të persekutuarit ishin gratë, ishin fëmijët, 2 vjeç në bark të nënës, me muaj. Dhe ata rinin pa ushqyer, smureshin pa ilaçe, pa mjek. Pra gjithë dhuna